lihe në burg dy të arestuarit për zjarëvënin e vendbanimeve të familjeve Rome. Gjukata penale e tiranës da masën e sigurisë arest me burg për Besmir dhe Klodian Vladin, 23 dhe 22 vjetë që lindur në tropoj e banuës në kryu qytet, të cilët akuzojnë për shkatrim të pronos dhe nëzitjeve raciste. Gjatë seancës për dënin e masës, as njëri për të arestuarve nuk ka pranuar akuzat në ngarkim të tyre, duke kundërshtuar se ka ngisht në digjen e banesave dhe plagosin antarve të komunitetit Rom. Ta afermit Vladiu vunën pranga pasi disa dit më parë në rrugën Jordan Misja në afersit të stacionit të trenit, Pas një konflikti që ka nisur si pasoj i diskriminimi të ratësor, plagosën të rritërin të komunitetit Roma më pasu dojë gjëmbanesat të gjitha familjeve që ndodheshen aty. Këta të fundit u largua në më pasu shvendosën në zonat të ndryshme të tiranës, pa ngritur dyrë të pa di në polici. Gjarja mori për masat të më dha pasi një shoqat anglezi që mere me probleme sociale të këti komuniteti, dënoncoj skandalin në media. Fenomeni u dënua për dhe nga ambasadori Shëbas, a i dhe këes në vënd. Për gjatë kësa e kohë e përfajsuës të romve, zhvilluan takime me presidentin e Republikës si dhe kryeministrin, ku kërkuan që t'i e pej fundi diskriminimin të ratësor në dajtyre.